përmes hartimit të programeve për trajtim. Të nderuar të pranishëm, e nderuara shkëlqësia juaj zonja Ministrja Haxhiu, i nderuari Frank, shef i zyrës së Këshillit të Evropës në Prishtinë, e nderuara Adelini Badivuku të Plica, eksperte e programeve dhe konsulente në Këshillin e Evropës, të nderuar përfaqësues të institucioneve vendore dhe ndërkombëtare, të nderuar përfaqësues të shoqërisë civile, të nderuar zonja dhe zotëri. Kurrikula për trajtimin e profesionistëve për ofrimin e programeve për kryesit e dhunës në familje në Kosovë ka si qëllim të vendosë bazën për themelimin dhe ofrimin e programeve për kryesit e dhunës në Kosovë, në linjë me Konventin e Këshillit të Evropës, parandalimin dhe luftimin e dhunës në familje dhe dhunës ndaj grave, siç është Konventa e Stambollit. Me miratimin e kësaj konvente, Ministria e Drejtësisë do të vendosë kornizat e zhvillimit, implementimit dhe ofrimit të programeve për kryesit e dhunës në familje në Kosovë. Për më shumë rreth kurrikulës, me lejoni që para jush të ftoj për një fjalë rasti i Ministrën e Drejtësisë zonjën Albulena Haxhiu. Ministre. Faleminderit shumë nderuar Nazlia, të nderuara zonja, vajza dhe gra, të cilat jeni këtu bashkë me neve, ku po e lansojmë kurrikulën për trajnimin e profesionistëve për ofrimin e programeve për kryesit e dhunës në familje në Republikën e Kosovës. I nderuari zoti Frank, zonja Badivuku. Për mua ky është një moment i rëndësishëm, duke pas parasysh që për herë të parë, Republika e Kosovës po e lanson një dokument të rëndësishëm, pra si që përmenda, kurrikulën për trajnimin e profesionistëve për ofrimin e programeve për kryesit e dhunës në familje në Republikën e Kosovës. Siç jemi të gjithë dëshmitar, dhuna në familje është një fenomen alarmant dhe tetë i përhapur në shoqërinë tonë. Dhe kjo ndikuar nga normat patriarkale, ndarja roleve gjinore dhe pabarazia në pothuajse çdo sferë të shoqërisë tonë. Dhe viktimat të dhunës në familje janë në shumicën dërmuese të rasteve vajzat dhe gratë. Përveç grave, vuajnë edhe fëmijët, ata edhe duke qenë viktima të dhunës, por edhe dëshmitar të dhunës në familje, duke përjetuar ngjarje traumatike, ndërsa gjasat janë shumë të mëdha që këta fëmijë të kopjojnë sjelljet abuzive dhe në të ardhmen e tyre të veprojnë njëjtë sikurse edhe prindërit e tyre. Pra fatkeqësisht, pasojat e dhunës në familje nuk janë vetëm të kësaj gjenerate aktuale, por është një cikël që përcillet edhe tek gjeneratat e së ardhmes. Dhe përgjigjja ndaj rasteve të dhunës në familje kërkon qasje dhe bashkëveprim shumë sektorial, përcjellur me një varg shërbimesh të reagimit të sigurisë, shërbimeve sociale që mundsojnë trajtimin e mirëfillt të tyre. Këto shërbime duhet pasur gjithmonë në qendër sigurinë dhe mirëqenjen e viktimës. Në anën tjetër, rastet e dhunës në familje duhet trajtohen me seriozitetin më të lartë nga institucionet e drejtësisë. Kryerësit e këtij krimi duhet të ndiqen penalisht, të mbahen përgjegjës për veprimet e tyre dhe të marrin dënime meritore. Dhe kur jemi këtu, ne shohim që për shkak të mos funksionimit të sistemit të drejtësisë, vajzat dhe gratë në Republikën e Kosovës po vriten. Edhe sa vajza dhe gra duhet vriten në mënyrë që të këndellet sistemi i drejtësisë. Edhe sa vajza dhe gra duhet vriten në mënyrë që kriminalët mos lëshohen në procedurë të rregullt. Edhe sa vajza dhe gra duhet të vriten në mënyrë që gjykatat mos shqiptojnë dënimin nën minimumin që parasheh Kodi Penal i Republikës së Kosovës. Dhe fakti që sot në këtë organizim të rëndësishëm nuk i kemi përfaqësuesit nga sistemi i drejtësisë, flet shumë për ndërgjegjjen e tyre. Në këtë rast më duhet vlerësoj prezencën e policisë, sepse në secilin aktivitet të këtyre 16 ditëve, ata kanë qenë të pranishëm në vazhdimsi. Të nderuar pranishëm, përgjatë vuajtjes së dënimeve të tyre, pra po flas për ata të cilët shpallen fajtor për këto vepra penale, dhunuesi duhet të kenë trajtim
psikosocial përmes ofrimit të programeve adekuate ku edukohen dhe ndryshohen në të mirë sjelljet e tyre të papërgjegjshme të dënueshme. Vetëm në këtë mënyrë mund të shpresojmë me të drejtë në përmirësimin e sjelljeve të atyre individëve të cilët janë mbajtur në qendrat korrektuese gjatë vuajtjes së dënimit. Strategjia kombëtare për parandalimin dhe mbrojtje ndaj dhunës në familje dhe dhunës ndaj grave 2022-2026 i miratuar në janar të këtij viti përcakton objektivin strategjik pra krijimi dhe zbatimi i programeve për trajnimin psikosocial të kryerësve të veprave penale të dhunës. Kështu duke qenë në përputhshmëri me Konventën e Stambollit, e cila përcakton se palët duhet të ndërmarrin masat e nevojshme legjislative ose masa të tjera për të krijuar ose mbështetur programe që synojnë edukimin e kryerësve të dhunës në familje. Me anë të zhvillimit të kurrikulës për trajnimin e profesionistëve për ofrimin e programeve për kryerësit të dhunës në familje në Republikën e Kosovës, të cilën po e lansojmë sot, ne po përmbushim njërin nga aktivitetet e parapara që dalin nga objektiva e cekur më parë e strategjisë kombëtare, më saktësisht dhe respektivisht ajo që lidhet me zhvillimin e pakos së moduleve për programet e trajtimit psikosocial për kryerësit e dhunës në familje. Dhe unë jam shumë e lumtur që brenda vitit, domethënë të miratimit të strategjisë kombëtare, kemi arritur që të bëjmë një hap të madh për krijimin e këtyre programeve të rëndësishme. Dhe më kujtohet mirë se kur është miratuar strategjia edhe në qeveri, kanë qenë të pakt zërat optimist që ne arrijmë 2 dokumente që dalin nga strategjia edhe kurrikula, por edhe protokolli për trajtimin e dhunimeve seksuale që do të mund të përmbyllen brenda një afati të shkurtër. Kurrikula ka për qëllim që të vendosë bazën për themelimin dhe ofrimin e programeve për kryerësit e dhunës në Kosovë, në linjë pra me Konventën e Stambollit, dhe me miratimin e kësaj kurrikule, Ministria e Drejtësisë do të vendosë kornizat e zhvillimit të implementimit dhe ofrimit të programeve për kryerësit e dhunës në familje në Kosovë. Pra, kurrikula definon dhe përcakton këto elemente kryesore për ndërtimin e programeve për kryerësit e dhunës në familje, principet, qasjen, strukturën, kozgjatjen, profilin e ofruesve të këtyre shërbimeve dhe vlerësimin e programeve. Gjithashtu ofron shembuj të programeve ndërkombëtare të cilat mund të shërbejnë si model për ato që do të zhvillohen në Kosovë. Këtë muaj do të fillojmë menjëherë me trajnimin e trajnerëve për ofrimin e programeve për kryerësit e dhunës në familje, bazuar gjithnjë në këtë kurrikul. Kështu do të përmbushim detyrimin pasues që na vjen nga strategjia kombëtare pas krijimit të moduleve, që është trajnimi i personelit të programeve të trajtimit psikosocial të kryerësve të dhunës në familje dhe dhunës ndaj grave. Për hartimin e kësaj kurrikule, dua të falenderoj për mbështetjen e tyre, zyrën e Këshillit të Evropës në Prishtinë, me ekspertizën që kanë ofruar gjatë gjithë këtij procesi, ashtu që kurrikula të jetë në frym dhe në përputhje me Konventën e Stambollit dhe standardet ndërkombëtare, por gjithashtu edhe grupin punues, pra anëtarët e grupit punues për kontributin profesional që kanë dhënë në këtë dokument të rëndësishëm. Të nderuar të pranishëm, pa dashur me zgjat më tepër, sepse në agjendë është edhe ekspertja që na kanë mbështetur për këtë. Ju falenderoj të gjithëve që jeni të pranishëm këtu dhe sigurisht që zotohem që si Ministre e Drejtësisë secili veprim që bie brenda mandatit tim si Ministre e Drejtësisë do të përfundohet në përputhje me përgjegjësitë që kam. Faleminderit. Faleminderit për fjalën e nderuara ministre. Projekti fuqizimi i luftës kundër dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje, faza e tretë. Projekt ky që zbatohet nga Këshilli i Evropës ka 2 qëllime kryesore: të mbështes autoritetet në përcaktimin e udhërofysit konkret në forcimin e kornizave ligjore dhe politikave në bashkëpunim me grupin ekspertëve për veprim kundër dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje të Këshillit të Evropës, siç është sekretariati i Grevios. Në 2, të ndërtohen kapacitete institucionale për të parandaluar dhe luftuar dhunën ndaj grave dhe dhunën në familje në përputhje me standardet e Konventës së Stambollit. Lidhur me këtë, projekti në fjalë ka mbështet Ministrinë e Drejtësisë në hartimin pikërisht të kësaj kurrikule. Për më shumë, ftoj para ju shefin e zyrës së Këshillit Evropian, zotrin Frank Power. Frank, fjala për ju. Faleminderit Nazlia. Mirëmëngjesi të gjithëve, Nderuar Minister of Justice, Ministrja Haxhiu, dear representatives of the Ministry,
of state institutions, civil society and media, dear colleagues and friends. I'm very happy to be with you all here today for the launching and endorsement of the curriculum for the training of professionals working in programs for perpetrators of domestic violence in Kosovo. And I'd like to thank the Minister for the invitation to be part of this event. I'm also very happy to see how many people are here today, and I think it shows the priority given in Kosovo not only to the issue of perpetrator programs, but more broadly the issue of violence against women and domestic violence. Firstly, if I may, I'd like to congratulate the Ministry of Justice for leading on the important process of developing this curriculum, thereby enhancing the system in Kosovo for prevention of violence and building an holistic approach to the fight against violence against women and domestic violence. More broadly, I'd also like to commend the Ministry and the Government for the commitment it has consistently demonstrated to tackling the phenomenon of violence against women and domestic violence, one of the most serious and regrettably one of the most common violations of human rights, not only in Kosovo, but across Europe and around the world. And I don't need to dwell on this point. I think everyone here is well aware of how serious the challenge is. Less than 1 week into the annual 16 Days of Activism campaign, we've already seen 2 horrific examples of what we're trying to address. And while those cases may be at the extreme end of the spectrum, they also represent just the tip of the iceberg on how prevalent domestic violence is in all of our societies. The leading role played by the Ministry and the clear ownership displayed by the Ministry in its approach is laudable. The fact that this year the coordination of the 16 Days of Activism is for the first time led by government is a testament to this. Similarly, while we at the Council of Europe were very happy to lend our support to the development of this curriculum, it is at its core a ministry of documents, which is as it should be. Adopting a curriculum of perpetrator programs is a great milestone, and Kosovo is moving one step forward to alignment with the Council of Europe Convention on Preventing and Combating Violence Against Women and Domestic Violence, better known as the Istanbul Convention. The Istanbul Convention, which has direct effect in Kosovo given its incorporation in the Constitution, sets specific obligations for states in relation to setting up of preventive and treatment programs for perpetrators of domestic violence. Perpetrator programs aim at teaching perpetrators of domestic violence to adopt non-violent behaviour and changing violent patterns. Article 16 of the Convention states the parties shall take the necessary legislative and other measures to set up such programs by ensuring victim safety and including a victim-centred approach. The Council of Europe is very happy that through our project, Reinforcing the Fight Against Violence Against Women and Domestic Violence Phase 3, we were able to help support the development of the curriculum on perpetrator programs in Kosovo. In this regard, I want in particular to thank the consultants who worked on the drafting of the curriculum, Adelena Toplika Badaguku, as well as Christina Adoni, an international consultant. I'd also like to highly appreciate the key role played by the official working group, which was established by the Minister of Justice, in providing valuable inputs and making this curriculum adequate and sustainable based on the local context. I had the privilege personally to join some of the meetings of the working group in the Ministry of Justice, and I know firsthand how central the contributions of all members of the group was to the development of this document. But I'd also like to acknowledge the important contribution of Council of Europe member states who are donors for our project, namely Belgium, Germany, Ireland and Norway, without whose support none of the achievements under the project, including in relation to the support given in this regard, would be possible. And I'd also like to thank and acknowledge my own colleagues at the Council of Europe, Nita Bulukbashi Daliu and Beatrice Sutpaka Sopa Chitaku, who implement the project through our office in Pristina. The curriculum for the training of professionals on programs for perpetrators of domestic violence in Kosovo tackles domestic violence by a different side, by the treatment of the cause, which is the violent behaviour and pattern. While perpetrators must, of course, be held accountable for their acts and adequate sentencing, taking into account the aggravating circumstances, it's also essential that the provision of treatment programs should be incorporated and play an integral part in the sentencing. This curriculum provides bases and the foundation of establishment and development of the perpetrators program in line with the standards of the Istanbul Convention and other international standards. It defines the roadmap for establishing mandatory and voluntary perpetrators programs delivered in custodial and non-custodial settings. The 2 most important principles of the curriculum are safety first and do no harm, meaning that the provision of perpetrators programs should in all cases have the victim-centred approach and prioritise their well-being.
and this is a key point, and I think it's worth emphasising. Under Article 16, the Istanbul Convention explicitly requires that perpetrators' programmes, where they are established, should ensure that, and I quote, the safety of, support for, and the human rights of victims are of primary concern, and that where appropriate, these programmes are set up and implemented in close coordination with specialist support services for victims. The intention is not primarily to provide some sort of benefit to perpetrators, although of course ensuring changes in violent behaviour patterns is an unqualified good for all involved. Rather, the programmes are intended to prevent further violence and to reduce the risk of reoffending, ultimately therefore to strengthen the protection of victims and of potential victims, complementing other obligations in this area set out in the Istanbul Convention. Last week, the Council of Europe published an assessment report of the alignment of laws, policies and measures of Kosovo with the Council of Europe Istanbul Convention, following the methodology of the monitoring body of the Convention, the GREVIO, which provides a comprehensive analysis into the alignment of Kosovo with each article of the Convention. Specifically regarding Article 16, related to perpetrators' programmes, the report strongly recommends the Kosovo authorities to draft minimum quality standards for all programmes for perpetrators of domestic violence, which should place at their centre the safety of victims and their human rights, and which should include close cooperation between perpetrator programmes and specialist services that assist victims. To increase the number of available programmes, both mandatory and voluntary, to ensure their availability across the territory based on minimum quality standards, to ensure that the external evaluation of such programmes is conducted and is in line with recognised best international practices and principles, including analysis of reliable information on reoffending, in order to assess whether the programmes serve their intended preventative aims, to ensure that the programmes for perpetrators of domestic violence form part of a multi-agency approach involving all relevant institutions as well as NGOs, and to assure adequate training for all facilitators of perpetrator programmes. Adopting the curriculum today represents an important step forward in further ensuring that Kosovo is in line with the standards of the Istanbul Convention. I'd like to confirm the Council of Europe commitment to continuing our support in implementing the recommendations of the report based on GREVIO methodology, and in particular providing support in adopting and implementing the perpetrator programmes in practice and integrating it into the daily work of professionals and duty bearers in Kosovo. As set out in the curriculum, significant efforts and multi-sectoral cooperation are still required into making the intervention in the perpetrator programmes effective. The curriculum being launched today is a very important starting point into shaping institutionally and establishing sustainable perpetrator programmes in Kosovo. But we at the Council of Europe remain committed to supporting all partners on this journey in the future. Faleminderit. Faleminderit Frank. Dokumenti I kurrikulës definon dhe përcakton elementet kryesore për ndërtimin e programeve për kryesit të dhunës në familje, principet, qasjen e programeve, strukturën, kohëzgjatjen, profilin e ofruesve të këtyre shërbimeve dhe vlerësimin e programeve. Gjithashtu, ofron shembuj të programeve ndërkombëtare të cilat mund të shërbejnë si model për ato që do të zhvillohen në Kosovë. Kurrikula është mbështetur dhe zhvilluar nga ekspertët e Këshillit të Evropës së bashku me grupin punues të themeluar nga Ministrja e Drejtësisë, I cili përbëhet nga përfaqësues të institucioneve të këtyre fushave kyçe. Për më shumë, më lejoni që para jush të ftoj ekspertën dhe konsulenten e Këshillit të Evropës, zonjën Adelina Badivuku të Plica. Mirëdita, të nderuara zonja, zotrin, zonja Haxhiu, Frank, Nazlia, faleminderit shumë, faleminderit që jeni të gjithë prezent. Unë jam Adelina Toplica Badivuku, në këtë rast jam konsultente me Bashkinë Evropiane dhe njëra prej autorëve të kurrikulës. Kisha dashur me I falenderu grupin e punës, se cilën herë që keni ardhur për ton kontributin e juaj, sepse kjo është punë e përbashkët e jona, nuk është një punë ose një detyrë që ne kam kry unë vetë. Është jashtëzakonisht e rëndësishme, sidomos në kohën e 16 ditëve të aktivizmit që jemi mbledhur sot, edhe po sjellim diçka të re, që është dashur mos sjell ndoshta edhe në një kohë shumë më herët, dhe po I ndihmojmë përveç dënimit burrat të cilët janë abuzues, edhe të marrin përgjegjësi, edhe të fillojnë ta ndrojnë mënyrën e të menduarit në raportet e tyre intime, në raportet me gratë dhe me vajzat. Do të thonë sjellim një ndrim në shoqëri. Të marr parasysh që shumica prej informatave të
tan strukturës të modulës u nda me juve, unë kisha dashur të ndal vetëm të elementet të 10 modulat e kurrikulës, veç për me shfaq para jush atë në cilën kemi vendos bashkë me grupin e punës që t'jetë pamje e këtyre intervenimeve. E tanë modula ose tanë kurrikula është e bazume në modelin e dhunës, në modelin e power and control, ose fuqisë dhe kontrolës, dhe se cili nga sesionet e intervenimit 6 mujor, pa marrë parasysh se ku do të mbahet në hapësirë të mbajtjes në burg ose në komunitet, do të ketë si bazament identifikimin e sjelljeve dhe strategjive që një burr abuzuesi përdor ndër secilën nga këto kategori. Prandaj, edhe kur kalojmë te 10 modulat specifike dhe i shohim ato, gjithmonë duhet ta kemi këtë parasysh. Tu e konsideruar që është një intervenim psikosocial, intervenimi do t'jetë pikrisht në mënyrën e të menduarit të një burri abuzues, në besimet dhe vlerat që ai personi ka, cilat ja informojnë sjelljet abuzive, sjelljet dhunuese. Ato të cilat e bojnë ato me undi superior në relacion me gruan, me vajzën, dhe ato të cilat e bojnë ato me undi që ai ka të drejtë ta trajtoj si një objekt gruan ose vajzën e vet. Është shumë e rëndësishme e kujtu që kurrikula mbulon edhe elemente të cilat sjellin dhunën familje, jo vetëm raportet intime, po edhe në raportet tjera familjare, sepse shpesh shohim dhunë në unitet e ndryshme, në grupet e ndryshme familjare, ku gruaja e cila dhunohet mund të mos jetë pjesë e një relacioni intim, por pjesë e familjes. Këto janë modulat të cilat do të, ose sugjerohet, kjo kornizë sugjeron, në bazë të këtyre modulave të krijohet programet intervenuese. E tha më herët që do të jenë 3 nivele, niveli parë ku bëhet vlerësimi, identifikohet niveli i motivimit që ka një burr për me ndru sjelljen, ku punohet me të që ai të motivohet të fillojë të marrë përgjegjësi për sjelljen e tij. Niveli 2 i intervenimit kalohet në grupet, në seancat grupore, në të cilat mund kemi deri në 12 burra dhe cilat facilitohen nga 2 trajnues të gjinive të ndryshme, që të modelojnë barazin gjinore para tyre dhe që ata të kenë rastin dëgjojnë opinionet e një gruaje trajnuese, po edhe të një burri trajnues. Kur flasim të personat të cilët do të jenë trajnueset në bashkëpunim me grupin e punës, është sugjeruar që burrat të cilët mund të kenë qenë abuzues, kanë pas një intervenim të suksesshëm dhe dojnë që tash të bëhen trajnues, ta kenë mundësinë e trajnimit dhe të krijohet një hapësirë ku ata mund ta përdorin vetë përvojën e tyre të ndrimit për me mësu burrat e tjerë se si mund të ndrojnë këto sjellje. Vetë koncepti i programeve të intervenimit për abuzuesit shumë shpesh duket gati i pakapshëm, por realitet përvoja jam 20 vjeçe në Britani, përvoja e Kristinës shumë vjeçare në vende të ndryshme të Evropës, hulumtimet e ndryshme që janë bërë në Evropë, në Britani, po na dëshmojnë që këto intervenime janë esenciale dhe që këto intervenime, gjithsesi përveç vëdësimit, të ndrimit të menduarit të një burri abuzues, po sjellin ndërprerje të rasteve të përsëritshme. Prandaj janë aq të rëndësishme. Nëse i japni vëmendje këtyre modulave, shihni që secila prej tyre ka si plan 2 ose 3 sesione. Asnjë nga këto sesione nuk mendohet që të jenë në një strukturë standarde, por që secili program që do të krijohet ta ketë këtë bazament dhe pastaj në bazë të organizatës ose individit që e sjell këtë program, të krijohet hapësira e cila do të pilotohet. Unë shpresoj shumë që me bashkëpunim me Bashkësinë Evropiane, gjithsesi në Ministrinë e Drejtësisë, ne shumë shpejt do të kemi rastin edhe ta pilotojmë një intervenim të tillë dhe ta vlerësojmë e të shohim rezultatet. Unë edhe një herë du me ju falenderu që jeni këtu, edhe shpresoj që do të shihemi shumë shpejt bashkë dhe do të vazhdojmë bashkëpunimin. Faleminderit shumë për mbështetjen zonja ministre, faleminderit. Faleminderit Adelin, të nderuar të pranishëm. Më lejoni që para jush të ftoj Ministrin e Drejtësisë zonjën Albulena Haxhiu që të nënshkruaj vendimin për miratimin e kurrikulës, dokument kaq i rëndësishëm që të vendos kornizat e zhvillimit, implementimit dhe ofrimit të programeve për kryesit e dhunës në familje. E nderuar Ministre.
Faleminderit ministret, nderuar të pranishëm, lejoni që në emër të Ministrisë së Drejtësisë ju falenderoj për punën dhe bashkëpunimin, dedikimin dhe përkushtimin për gjatë këtyre muajve në hartimin dhe finalizimin e këtij dokumenti. Të vetëdijshëm që na pret punë e madhe në këtë drejtim dhe kemi besimin e plotë që bashkërisht do të dimë të ndërtojmë politika të veprimit dhe po ashtu bashkërisht do të dimë që të zbatojmë të gjitha këto politika. Me këtë rast më lejoni që ta konsideroj të mbyllur këtë event dhe t'ju ftoj për një